Orikumi ose qyteti që ta ka ënda ta shohësh në çdo stin. Një diell që ngrop bukur, një det si në përrall që fton vizitor edhe në këtë stin pse nuk ka ardhur vera akoma. Dhe një infrastrukturë që ka ndryshuar për mirë, jo vetëm me godinën e ish-bashkisë, por dhe me rrugët dhe objektet e tjera. Jam në Orikum, qytetin e vogël por që kërkon të bëjë një histori të madhe në futbollin shqiptar. Qyteti që ka dhe emrin e veçantë, Oriku. Sepse ky është emri që ka skuadra në dedikim të emrit të vjetër të këtij qyteti që nuk ka vetëm detin, por dhe pashalimanin apo lëndeset, por ka dhe futbollin tashmë për të bërë një emër tjetër. Emrin e kategorisë së parë. Por cila është historia dhe e sotme e këtij qyteti? Le të ndjekim telereportazhin në vazhdim. Gjithsesi, ne na intereson pjesa e sportit. Sepse tashmë skuadra që mban emrin interesant Oriku, një emër i bukur dhe i lashtë, po bën hapa galopant që nga dita ardhes në jetë që daton jo shumë larg, më shumë se 3 sezone më parë. Në ekran po sjellim disa nga golat dhe rezultatet pozitive që ka shënuar kjo skuadër në këtë sezon, ku ndodhet në vendin e dytë pas naftetarit të Kuçovës, vetëm me 4 pikë larg, veçmas pas fitores 1-2 në Këlqyr dhe tashmë është në kërkim të një ëndre të re. Asaj të kategorisë së parë. Rezultatet vërtet kanë qenë surprizuese dhe ky stadium përjeton të dielave emocione të pafund kur ekipi fiton dhe shënon brenda. Por paralelisht me dëshirën për një skuadër të madhe, këtu është punuar fort edhe për infrastrukturën sportive. Ky është stadiumi ose fusha sportive me standarde ku mendon që ekipet të kategorisë së parë dhe qytetet më dha nuk e kanë këtë tribunë. Si që ka kjo skuadër e kategorisë dytë. Ambientet e brendshme të stadiumit të bëjnë përshtypje, naturisht për mirë, por dhe dhomat e zhveshjes të mirëmbajtura, por dhe zyrat të klubit ku punohet çdo ditë si në një supermarket të madh. Fotografit në salon risjellin historinë e vogël të pak viteve, por që dhuron emocione të mëdha që tashmë ky ekip promovon kaq fort qytetin e tij. Gëzim Çapoj, ish kryebashkiaku i Orikumit, aktualisht është administratori i futbollit, i cili ka meritën kryesore që së bashku me Ndreçim Havarin, Teki Xhamalin dhe zëvendës presidentin Muharrem Jazo, por dhe të tjerë, kanë bërë maksimumin për rilindjen e futbollit në qytetin bregdetar Buzionit, poshtë këmbëve të llogaras, por dhe afër gadishullit të Karaburrit. Gëzimi tregon punën që bëhet këtu, dëshirën, ambicjet pozitive, por dhe objektivat për të parë Orikun në një kategori më lartë. Jam në zyrën e administratorit të klubit Oriku, zoti Gëzim Çapoj, ish kryetari i bashkisë në këtë qytet, njeriu që ka dhënë dorë në fakt për futbollin. Dhe të gjitha ndryshimet që ne pam, edhe të fushës sportive, por dhe të ati mini stadiumi interesant, janë produkt pikrisht i dëshirës e këti njeriu,
që me vepra dhe jo me fjalë ka mundësuar një ambient sportiv interesant në këtë qytet. Tashmë ka një objektiv tjetër, objektivi që këtë skuadër që 3 vjet më parë e lindët ta dërgoni mes më të mirëve të kategorisë parë. Së pari ju përgëzoj dhe jo pa qëllim në intervistën e bëm në zyrën tuaj, sepse unë këtu pash edhe ambiente të bukura, ambiente që në fakt duhet të ketë një shtëpi e futbollit. Së pari duhet ju falënderoj për këtë sipërmarrje tuaj për ta promovuar këtë punë që është bërë deri tani në qytetin Orikumit për sportin. Së dyti duhet ju them që kjo nuk ka qenë vetëm dëshira ime, ka qenë së pari dëshire e qytetarëve të Orikumit, e gjithë banorëve të zonës, që edhe Orikumi të ketë një ekip futbolli dhe të përfaqësohet në rang kombëtar siç është sot. Përpjekja jo në fakt, objektivi kryesor i saj ka qenë marrja brezit të ri me sport, pjesëmarrja e tyre në sport. Këtu nuk përjashtohet edhe pastaj edhe pjesa e garës, sepse ne jemi në garë. Ekipi Orikumit është një ekip jo vetëm i ri në histori, por ekip i ri edhe në provoj, sepse normalisht mosha mesatare e ekipit është rreth 20 vjeç ose më pak nga 20 vjeç. Pash edhe mësova që keni edhe shumë ekipe moshash, që është aja e një klubi. Si e keni arritur këtë? Ne afërsisht bën rreth 100 fëmijë me të gjithë ekipet, 100 e pak, sepse varet dhe në periudhat të caktuara, në periudhën e dimrit pjesëmarrja pak më e vogël, sidomos e moshave të vogla. Dhe e gjithë kjo ka të bëjë me masivizimin e sportit. Jo të gjithë do bëjnë sportist. Një pjesë e tyre do bëjnë, po, ama të gjithë do bëjnë më të fortë. Të gjithë do dinë të punojnë në grup. Të gjithë do më thënë, përfitojnë njërë zakonisht shumë gjëra duke qenë që merren me sport. Jam kurioz gëzim nëse arrini këtë sukses që i keni vënë vetes, objektivin për të dalë në kategori të parë. Si do ta festoni? Keni menduar një ditë për një festë të tillë? Tani ne do dalim. Shpresoj që do dalim. Topi është i rrumullak, them unë, se sa më pyesin topi, ndaj është i rrumullak që e ka atë hilën brenda. Ne pastaj dim të festojmë. Ajo ditë kur të vijë ajo ditë do dim ta festojmë shumë mirë. Një nga themeluesit e parë të futbollit është edhe Teki Xhamali, që nuk i fshehë emocionet asaj pune të nisur bukur, por dhe të vazhduar po kështu. Një ish administrator i cili ka meritën e fillimeve të kësaj skuadre, një nga kuadrët e njohur të sportit, ish mësues edukim fizik dhe voleybollist, që ka punuar shumë vite, por gjithsesi duket se futbolli e ka ngacmuar më shumë, përderisa ka qenë edhe një nga themeluesit e kësaj skuadre, një emër shumë interesant, Oriku. Përse Oriku? Oriku është emri i vjetër i qytetit Orikumit. Dhe është një emër që ka një histori që nga lashtësia dhe është qyteti i zhdukur në kohët e lashta dhe historia që ka që përmban vetvete Oriku është e lidhur dhe me betejë dhe me zhvillime të tjera historike që janë zhvilluar në këtë zonë. Çfarë të dhuron ky emër dhe ky futboll këtu? Ky emër është emri i origjinës së gjithë kësaj zone këtu, gjithashtu duke kërkuar që ta çojmë sa më lart këtë emër, ne menduam me gjithë shokët që të krijojmë ekipin e futbollit dhe ky ekip është krijuar dhe për nga momenti që është krijuar edhe deri tani, rezultatet i ka shumë pozitive. Është bërë një punë e jashtëzakonshme nga stafi, nga trajnerët, drejtuesit, donatorët dhe të gjithë sportasit e Orikumit. Në formimin e skuadrës së Orikumit që nga fillimi dhe në vazhdimësi, është patur parasysh që bërthama ose pjesa dërmuese e ekipit duhet jetë nga djemët e zonës. Dhe kjo është ruajtur dhe do vazhdoj të ruhet. Pra, qëllimi kryesor është që ne rezultatet që harrin skuadra të mos t'i kemi të lidhura me kërkesat e momentit, duke marë sportist të jashtë Orikumit, por duke u mbështetur tek forcat, tek njerëzit, tek të rinjtë e Orikumit, me qëllim që të kemi dhe një masivizim të sportit. Kur vjen ora e stërvitjeve, të duket se gjithë fusha është mbjell me futbolistë të vegjël. Si një fidanishte, ngjajnë ekipet e grup moshave, ku njeriu përgjegjës që ka dhe meritën kryesore të këtij mirë organizimi është aktualisht edhe trajneri i ekipit parë, një ish futbolist i njohur Albert Haxhimi. Oriku i themeluar pikërisht nga ky njeri që kam në krah, një trajner pasionant, ish futbollist i njohur Albert Haxhia,
por që sot drejton këtë skuadër dhe ka lakmi. Ka objektiva, ka qëllime shumë interesante për ta dërguar Orikun, një skuadër e panjohur përpara, për ta dërguar në kategorinë e parë. Është ekip që është krijuar para 4 vjetësh, para 4 sezonesh, ku ne konkuruam fillimisht në kategorinë e tretë me sistem grumbullimi në Tiranë. Aty fituam të drejtën, duke mposhur skuadra me emër si Tirana B, ekipin e Kamzës, duke dalë në vend parë në grup dhe dolëm në finale me Partizan B, ndeshje të cilën e humbëm për titull kampion. Megjithatë, kemi siguruar drejtën për të futur në kategorinë e dytë. Dhe ja ku jeni në kategorinë e dytë në grupin e jugut, por që jeni në vend dytë duke sfiduar dhe bashkitë më dha dhe emrat më dhej të futbollit shqiptar. Si arritët deri këtu? Sekreti është vetëm puna. Falë për kushtimit të gjithë ekipit tonë, të stafit, të klubit, të ish bashkisë. Cilët janë pikët e forta, Berti, dhe si arritën ta bësh të skuadër kaq kompakte? Pika jonë më e fortë, për mendimin tim, se më është grupi. Ne, gjatë kësaj periudhe 3-4 vjeçare, mund të bëjmë një lëvizje, dy lëvizje në sezon me lojtarët. Edhe pjesa më e madhe e grupit është ekipi trashëguar që nga fillimet e kategorisë dytë. Deri në sot janë 19 lojtarë që janë të trashëguar, lojtarë bazë formacionit janë të trashëguar nga sezoni në sezon. Edhe kjo për mendimin tim është çelësi i suksesit, duke ruajtur grupin, edhe lojtarët janë të harmonizuar shumë mirë me një tjetrin. Keni edhe një armatë të madhe të moshave. Si e realizoni këtë, sepse shumë klube nuk kanë fidanishte, ju keni fidanishte? Sigurisht, me krijimin e klubit, në themelet ose detyrat që vun vetes, të krijojmë ekipe zinxhir që ekipit ketë trashëgimi sa më të gjatë. Edhe prurje nga qyteti jonë, ose nga, po thëmë më shumë nga zona, se është këtu një zonë e madhe që prodhon shumë futbolistë. Duke futë edhe Dukatin, Radhimën, Tregjasi, janë fshatra që janë dashamirës. Jeni për play-off, pra thuaj se keni siguruar. Si e shihni, afër apo larg ditën për qendrën e kategorisë së parë? Pavarësisht kush skuadër që andej nga grupi i kategorisë së parë nuk është vendosur kush do bjerë që të luajmë ne jemi përgatitur thash për të nxjerrë me sukses ndeshjet. Edhe them me bindje plot që ne 100% jemi në kategorinë e parë vitin tjetër. Grup moshat janë nga më të vegjlit deri tek U17. Spikasin mjaft djem, që duket se dashurinë e jetës e kanë ndedhur te ky top dhe kjo fushë e blerët. Disa prej djemëve futbollist bëhen pjesë e këtij telereportazhi, madje dy prej tyre mbajnë emrin e njohur Abil Alia. Sa vite ka që mesh me futboll? 4 vjet. Si ka nisur ëndra jote për futbollin? Po që i vogël kam dashur që të luaj futboll dhe më ka ardhur mundësia në ekipin e Orikumit dhe kam vazhduar Sportin. Çfarë roli luan? Mes fushës qendror. Çfarë të ka dhuruar futbolli këto vite? Futbolli gjithçka për mua. Ke një ëndër në jetë? Ëndër kam të bëjmë futbollist, por si të vjen rrethana. Je i kënaqur me infrastrukturën, me mbështetjen këtu? Shumë i kënaqur. Shumë i kënaqur, në vendi është i mirë, futbolli është shumë i mirë, gjithashtu. Ka talente në Orikum? Ka shumë talente, por që duhen akoma dhe më shumë duhen zbuluar. Si quesh? Denis Abil Aliaj. Mbi emrin yt më kujton në një futbollist e njohur të flamurtarit Partizanit? Po. Çfarë ke? Kushërit të parë, Djal Xhaxhaj. Abil Aliaj. Çfarë është futbolli për ty? Futbolli për mua është pasion. Futbolli për mua është një pasion të cilin e kam nisur që në klasë të parë dhe dua ta vazhdoj. Si ndihesh në këtë lojë? Një jam e pasionuar për futbollin sepse është një lojë e bukur. Çfarë roli ke në skuadër? Në skuadër kam rolin e mesfushorit dhe kam zhvilluar shumë ndeshje. Cilat kanë qenë fjalët e trajnerit për ty? Je një futbollist i mirë, por duhet të përpiqem akoma që të arrij diçka në jetë. Ke një idhull, ke një ëndër? Po. Cila është? Të bëhem futbollist shumë i mirë. Grupimet vijnë në rritje. Elementet duken cilësorë dhe qëllimi i vet klubit është që të furnizojë dhe ekipin e parë. Madje duke vështëruar ekipin e 17 vjeçarëve, që stërvitet nga një tjetër djalë pasionant si Bledi Bozhani, kupton që plani stërvitor është i detajuar dhe me ushtrime dhe veprimet kohës, ku ndërthurën bukur teknika, përgatita fizike dhe ajo me dhe pa top. Traneri Bozhani zbulon më shumë informacion me intervistën e tij, detaje, por dhe objektiva
për të ardhmen e futbollit atje. Si funksionon ekipi yt? Të është ngarkuar një mision shumë e rëndësishme me stadion, jeni në vendin e dytë. Po, unë jam pjesë e ekipit të rinjve të Orikumit dhe jemi në kampionat në zonën rajonale të Fierit dhe jemi në vendin e dytë. Po si dhe unë vënd të dytë me të rinjtë. Si ke bërë përzgjedhjen e elementeve, me stadion janë shumë që furnizojnë dhe ekipin e parë? Shumë nga krajina, asnjë nuk kemi të paktën të moshës time që kam unë, i kam të gjithë të zonës. Nuk kemi të ardhur. Kemi 2-3 lojtarë që lozin të ekipi parë i Orikumit, që janë datë linja 2000 dhe në ndimojnë më shumë në ekipin. Cilët janë disa nga pikat e forta të skuadrës, në një emër, në një talent? Po, numri 14, Nazif Andrea, Eri Kapo, Julian Begotaraj, Albano Avaraj, që janë aty të ekipit. Ka një funksion të grupmoshe kur ekipet subeligës nuk kanë të tilla. Sa e rëndësishme është për një qytet dhe për një ekip të ketë? Kur pasioni është në mes, gjërat realizohen. Krajina jo në do sportin, pra ndaj ka esur dhe ka shumë. Ke një objektiv një jetën tënde? Cili është, mund të zbule? Dikur të bëjmë trajneri aftë, për sa më lartë. Dhe vjen ora e ekipit të parë, ose skuadra e ëndrave të mëdha, si thonë Orikumasit. Një ekip që duket se ka brenda shpresën dhe dëshirën për ta dërguar misionin deri në fund. Nëse e kanë shumë të vështirë të zënë vendin e parë, një mundësi tjetër sipas tyre art është